në që se flasim për këtë periudhë tani, për vjeshtën. Edhe vjeshta ka ato specifikat e veta, qoftë kur themi për ushqimet, për perimet, për frutat, të cilat natyrisht kanë vlerat e tyre që duhen marr apo jo? Tash, periudha e vjeshtës që përgatitemi për dimrin, është periudha jo vetëm për të qenë mirë estetikisht. Kjo është për gjithë vitit. Edhe kur vim nga vera, mbas e kemi marr, mbas e kemi rënë, por që e kemi mbaruar procesin e zhveshjes. Tash fillojmë me vishën. problemi tash është tek shëndeti. Sepse janë sezoni i virozave, sezoni i smundjeve të ndryshme të stinës, sepse ulën temperaturat, aktivizohen. Kështu që ushqimi është i rëndësishëm për të forcuar imunitetin që për të kundërshtuar pikërisht këto problemet e stinës. Edhe ushqimi është në një harmoni me stinën, nuk është asnjëherë shkëputur. Në çdo stinë të vitit, natyra ka zhvillohen fruta dhe perime të ndryshme, ne i dim që në dimër, vjeshtë, dimër, të tashi fillojnë agrumet që janë të pasur me vitamin C, të cilat kundërshtojnë fort apo forcojnë sistemin imunitar dhe kemi si mbrojtës ndaj virozave të stinës. Kemi të gjitha zërzavat e stinës, kemi kungullin e verdh, kemi karotën që e kemi gjithmonë, pançarin, spinaqin, të cilat janë përveç në nivelin makro ushqyes, që të gjitha zërzavatet i kanë fibrat, kribrat minerale dhe vitaminat, janë mikro elementet që janë vitaminat pikërisht edhe antioksidantet që përmban çdo grup zërzavatesh apo çdo specie le të themi, sipas stinëve. Nëse konsumojmë ato të stinës, i marrim më të plota vlerat ushqyese. Marrim më të plota pikërisht ato mikronutrientët, sepse gjithmonë fibrat e ka, qoftë nëse është i stinës kumbulli, nëse është apo speci, por gjithmonë ka ujë, gjithmonë ka karbohidratet. Por sasia e këtyre mikroelementëve, vitaminave, antioksidanteve zbehen nëse nuk janë të stinës. A ja del dot një njeri vet që ti kombinoj këto ushqimet pra që taj të konsumoj pra dhe le të themi patatën e ëmbël, panxharin, mollët, barishtet e egra, se kemi bërë një listë pra me disa nga këto produktet. Ai kombinon dot vet këto apo kur themi të stinës, themi edhe të vendit. Po. Ushqimet. Mund të vështirë patatja e ëmbël, sepse nuk është një produkt vendas, që është një produkt importi, vjen nga shumë larg dhe është ajo që edhe un thash që mund të jetë stinës në vendin e vet, por duke bërë gjithë ato rrugë dhe duke kaluar në gjithë ato procese për ta ruajtur, sigurisht që humbet dhe vlerat. Por nuk është që neve nuk kemi patatën e ëmbël në vend, por kemi kungullin e verdh. Do të thonë gjithmonë ka alternativa apo zëvendësues të ushqimit përveç stinës dhe gjeografi. Ne jetojmë në një zonë mesdhetare. Ushqimi jon është i përshtatur apo natyra na ka vënë në dispozicion të gjitha ato zërzavate, fruta që rriten në këtë klimë. Dhe trupi jon është i përshtatur për këtë klimë. Kështu që mënyra më e mirë për të ngrënë do ishte ato që kemi të vendit dhe të zonës dhe të klimës sonë. Nuk është fare vështirësi për ti. Po nëse nuk kemi patatën e ëmbël, po panxharin besoj e gjejmë. Kemi panxharin, kemi barishtet, kemi të gjitha, nuk na mungon asnjë gjë fatmirësisht.